Alban Mirë se erë dhe. Atër, ndërkohë që shojmë edhe pamjet, drejt për drejt, ne edhe mund të flasim për saj përket asaj marveshje të arritur për qështjen e emigrantve. Ka pasur shumë diskutime, shumë kontestime, nëse zbaton ligjën dërkomtare, zbaton e njëriut. Diskutimit kanë qënë shumëta dhe përgjithsisht ekspertët kanë arritur të konkluzioni që në fakt shkelen godja akte ndërkomtare nga një marveq e kësa natyre. Thesh për rikujtimin, për një rikujtes për ata që në ndjekin, jemi pare një marveq që mund të zbatojt për një afat nga 5 dhe 10 vjetë. Dhe gjdo vit Shqipëria mund të presë dhe 36.000 refugjatë. Pra është një një marrëveshje që shtrihet në një kohë relativisht të gjatë dhe priten shumë refugjat që të vinë. Siç ju e përmendët, pritet që të vinë vetëm refugjat nga vende që konsiderohen të sigurta. Tani kjo ka një rëndësi shumë të madhe për sa i përket procedurave që do të ndiqen për shqyrtimin e kërkesës së azilit. Uh, Nëse një refugjat vjen nga një vend i sigurt, kalon në një procedurë të përshpejtuar. Siç e mm ju për na pak ditësh, do të shqyrtohet kjo kërkesë. Mbahet mbyllur në qendrën e refugjatëve, shqytojt kërkesa shpete shpejt dhe në momentin që refuzojt mund përgatitet të këthimi të rrën vëndin originës. Ndërko, në qofë se refugjati ishtë duke ardhur nga një vënd që konsiderojt jo i sigurt, duhet kaloj në një procedur të zakonshme që zgjat me disa muaj. Duhet të lihet në gjendjet lirë, barra e provës është shumë me letë kërasuar me rastin e parë mm -hmm. dhe uh, normalisht duhet i garantojt një akses shumë herë me i plot në gjukat për të kundështuar vendimin e refuzimit. Ndërko që uh, për procedurën e përshpituar, ka diskutimin që fse këtu ka një proces efektiv të plot si, si pas standarteve të bashkimit e Europian. Uh, ne kemi pasur një rast ju e për mëndët, uh, lidhur me të datës 4 të të vitit 2024. Gjukata Europiane e drejtsis, uh, morin analiz direktive të bashkim të Europian, lidhur me procedurat uh, e azilit dhe përcaktoj kriteret që duen marrë në zderat për të kategorizuar një vënd të sigurt ose jotë sigurt. Mm -hmm. Dhe kjo ka pasur një rëndësi shumë të madhe dhe për marveshim një disë Shqipëris dhe Italis. Ka qenë një shtetas uh, uh, nga Moldavia, e mm -hmm. cilë e kështë e bërgërkes për azil në, në bashkimin e Europian. Moldavia konzderoj si një vënd i sigurt. Dhe për rjedoj, kanë janë dikur procedurat e përshpejtuara dhe janë refuzuar. Personi a një aplikanti e ka kundërshtuar në gjukat dhe gjukata ka kërkuar interpretimin e këtyre direktivave. Ta një qëfar të konzderojmë një vënd sigurt? zakonisht shtetet dhe qeverit për të, të menagjuar fluksin e refugjatve, mund të përdorin edhe kriteri që ndonjëherë janë të diskutueshme. Pra, në qofë një vënd, 70% të një vëndi, po themi, mund të kemi të sigur, për 30% mund të ketë një lojë rezikë mm -hmm. më të lartë, shteti për sëri mund të konzderoj si, si, si të sigur të uh, këtë. Por, direktivët e reja të bashkimit e Europian dhe standartet që ka vendosë gjukata Europian e drejtsis, nuk e lejon këtë gjëmë. Dhe Gjukata Europiane Drejtësis në këtë rast ka thënë, në, në rastin e Moldavisë në duhet kemi parasu që Moldavie është në kufi me Ukrajinën. Pa. Uh, ati ka pasur një uh, destabilitet për shkak të konfliktit që është duhe zhvilluar midis disë uh, Ukrajinës dhe Rusisë. është dhe Transnistria një zonë që... Shumë e vërtet. Dhe madje, madje, Moldavie ka pasur ka shpalur uh, dhe rastin e emergjensës, sidomos mm -hmm. për pjesën e energjisë. Ka pasur një derogim, një shmangje të detyrimeve që vinë nga Komenta Europiane Dretave të Njeriut, pikërish për situatën që është kryuar dhe Gjukata Europiane Drejtsis ka thënë që gjitha këto janë elemente që në fakt rrisin pasigurin e këti vëndi dhe jo rrisin sigurin e ti. Dhe këto janë gjërë që duen marrë në konsiderat edhe në qovë se vetë aplikanti nuk e ka ngritur këtë. Pra Gjukata mund të marrë në shqytim elementin e siguris edhe vetë kryesisht. E kuptoj. Qëka do thotë, se është kjo e rëndësishme për pjesën e, e Shqipëris? Tani, Gjukata Europiane Drejtsis thotë që në mënyrë që të vlerësojmë a është një vëndi sigur jo, të apo jo, do duhet shohim, a ka përndjekje, a ka rase torture, a ka trajtim që njerëzor, a respektohen të drejtet e njeriut, si është pjesa e zbatimit ligjit në këtë vënd, a ka konfliktet armatosur apo jo. Mm -hmm. Dhe në tërsin e kësaj, dhe, dhe kjo sigurit duhet shtrit në gjithë tërsin e vëndit, atëherë mund definojmë një vënd të sigur të apo jo. Tani, problematika në këtë rrasë është se, në datën 24 në maj në Mosgaboj të 2024, Italia ka përditsuar listën e vëndeve që konsideron të sigur të. Sigur të. Edhe ju e përmëndët pak më parë që një nga këto vënde është Bangladeshi, Egjipti, Peruja, etjerë të Ja, Këto të dyja që kemi dhe sot. Ku është problematika këtu? Në rezulton nga të dhenat që gati 60-70% të refugjatve që shkojnë në Itali, vinë për e këtyre dhendve duke i kategorizuar Bangladeshin dhe Egyptin si vende vëndet sigurta. të sigurta, garanton për Italin, që uhum. mund tjetës një element i mirë për Italin, por ndoshta jo për refugjatët, që gjithë këta refugjatë të shqyrtuan kërkesat në mënyrë të përshpetuar për pak dit dhe të kthejnë në vëndin e të rëtëriginës. Por që është ja është a plotëso, a respektojnë këtu standartet e gjukatës e Europiane dhe direktivave të bëhesë, Ka pikë pyetje, për qëfar arsu ka pikë pyetje? Se vëndet si Bagradeshi, Egypti dhe vëndet tjera që janë në listën e, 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 e të shtetit italian, qeverisë italiane, ka të dhëna që kanë mangësi në respektimin të drejtave të njeriut. Ka të dhëna që tregojnë që janë të zakonshme rastet e dhunës ndaj grave, janë të zakonshme rastet e diskriminimeve mbi bazë gjinore, janë të zakonshme rastet e diskriminimeve mbi bazë të orientimit seksual. Këto janë gjitha elementet të cilat gjykatat europiane dhe të Italisë duhet i marrin në konsiderat kur do të dh vlerësojnë që se një vënd është i sigur të apo jo. E kuptoj. Dhe nëse këto dy vënde nuk janë të sigurta, i pa. bia të reqektoj e migrant nuk mund të vinë asë në Shqipëri. Nuk mund të vinë Shqipëri. Sepse do duhet procedur atyre, do duhet ndiqet me një procedurë të zakonshme, disa nuk... mujore dhe të jenë të lirë ndërko. Ndërko, ata nuk mund të lirë në, në Shqipëri, por duhet të lirë në vëndet e bashkim të Europian, në Itali.